Çfarë ka dorë? Ke detyrimin të komunikosh me ne. Ne për çfarë ke ardhur këtu? Ke detyrimin të komunikosh me ne. Çfarë ke ardhur? Po më thuaj mua. Tani të lutem shumë, e para punës fol me respekt. E dyta punës të lutem shumë. Lutem, ke detyrimin të flasësh me ne. Po lutem, ke detyrimin të flasësh me ne. Me ke detyrimin të flasësh me deputetët. Për çfarë? Ke detyrimin të flasësh me deputetët. Ke funksionar shteti. Urdhë? Po ky është drejtuesi policisë. Ne kemi ardhur. Po bëmë gjëshmos se ti po ne kemi ardhur. Mos bëmë gjëshmos e gjëshmos. Ne kemi ardhur. Atë val atë ansyrë të përgjithshme. Ne kemi ardhur të flasim me banorët. Duam të hyjmë të flasim me banorët. Çka banor mbrana? Ke banor fal atje. Ti sillesh ti gangster këtu? Ti nuk përfaqëson ne ata. Po gangster, jam gangster. Ta paguajmë rrogën tënde. Jam gangster atje. Ky paguaj rrogën. Jam bundore funksionar për sistem, mos bëj mua gangster atje. Ata paguajnë rrogën. Ti shikom mua, shikom mua. Ti jo sillesh ti gangster. Shikom mua këtu. Jo sillesh ti gangster. Se këtu jam detyruar edhe komim për jetë, jam gangster. Po ti nuk thën deputet. Gangster që i kam bënë të njëjtë për sistemin, më duhet i mua. Kush je ti? Ora unë s'bëj debat. Kush je ti? Debat. Mos bëj debat me ty. Unë dua të di. Kush është pusqafën? Pusjavën. Po sa i fort je më burr? Ha, kaq i fort je? Ha. Dhe unë do të vaje. Po ti më futi shkolla. Vaje. Afër rrugës zotëri. Afër rrugës të pasbin. Afër ti shkolla jo. Mirë gjas muaj. Afër rrugës. Afër rrugës. Po më bën si. Si, po mund të le të unë. Ka bëni fit gjas muaj atje. Ka bëni fit gjas muaj. Ka bëni fit gjas muaj atje. Ka bëni. Ti mund futesh ti. Po lëre pa ty. Po le patjetër. Absolutisht po. Vazhdo, vazhdo motra. Vazhdo. Aty ne jemi. Le të bëj çfarë të duash. Ja nuk kemi as. Ka fin 6 muaj. Po si fëmia ti lart sot i zonë të tonë të bëmë. Po çfarë provokoni që zbanoj mund futet. Ora. Po ta jam ulë, ta jam fis. Ulë, ulë jemi. Ulë ti gatë. Ja, çetë. Ja, ne. Ho, merte. Ti vordo. Tashu. Për që a meni atë mori, që a përje? Rikë, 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 Leni mërë se janë gjënof, mërë, leni mërë se janë gjënof. Shoje, bashkë! Shoje, bashkë! Policia, bravo! Më lëshëm, më lëshëm! Ai, hyj spitim, ti thua që të thon. Ku që të thon? Po i, po i.
Ай, полумеш, ти, ну ешь там сад! Ай, мама! Ай, полумеш, ти!